Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues, për shëndetje, ju njoh me kushtet e motit në televizionin shqiptar, duke analizuar modelet matematikore në nivel europian. Vorbulla ciklonike është ende në veprim në pellgun e Mesdheut, duke mbajtur rreshje shiu, rreshje bore intensive në gadishullin e Ballkanit, por edhe në territorin e Shqipërisë në fillimin e kësaj jave. Por, për orët në vijim, në vendin tonë do të kemi përmirësim gradual. Rreshjet e shiut dhe dëborës do të zhvendosen drejt zonave veriore dhe lindore. Në mbrëmje do të kemi kthjellime në zonën perëndimore. Temperaturat pësuan rënje në mesditë në zonat malore 2-6 gradë, zona qendrore 7-12, bregdeti 10, maksimumi 13 gradë Celsius. Kosova për ditën e martë, moti do të jetë me vranësira, rreshje shiu të pakta, por dhe fenomeni mjegullës. Temperatura do të luhaten 2-6 gradë në mëngjes, gjatë ditës 5, maksimumi 9 gradë Celsius. Për 24 orët e ardhshme në vendin ton do të kemi përmirësim të përkohshëm të kushteve atmosferike. Zona veri perëndimore do të jetë me diell, ndërsa në veri lindje do të mbeten në rreshje të pakta bore deri në mesditë. Por temperatura do të jenë me rënë në mëngjes dhe rritje gjatë drekës. Si do të jetë moti në rajonin e Europë, ndjekim grafikat. Duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, ju lë në shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.